Tash e disa kohë barnatoret në Ferizaj po veprojnë pa orar të kujdestaris, si rjedhoje kësaj pa mundsohet blera e medikamenteve shëndetësore gjatë natës për qytetarët që ka nevoj. Drejtori zhvillimit ekonomik Balton Dërguti ka treguar se barnatoret nuk po janë të kënaqur me orarin e punës. Është një kohë gjatë që barnatoret kanë një ankesë për rregullimin e orarit të biznesit për barnatoret në Ferizaj, si që dini ne kemi rregulluar në bizneseve ku është një orar i përcaktuar për këto biznese, mirë po banatorët në fjalë nuk janë të kënaqur me këtë orar, për shkak se një orar i tillë do të thotë nuk është favorin e tyre që të kenë edhe të jenë gatshëm edhe të kujdestarojnë për me i mbajt 24 orë edhe banatorët e tyre. Lidhur me këtë çështje, ne kemi diskutuar edhe me drejtorinë e shëndetësisë, dhe jemi duke përgatitur për kuvend në këtë seancë apo seancën e radhës që ta kemi renditës edhe vendimin për me dalë në diskutim publik orari i banatorëve në Komunën Ferizaj. Mandej, momentin që ne votojmë në kuvend, do ta kemi diskutim publik dhe në diskutim publik do kemi mundësi që mandej të bisedojmë me banatorët dhe të gjejmë formën më të përshtatshme për ta për orarin e biznesit. Si rëdoj kësoj, ma dhej do të caktuat një regulore veçant edhe për mbojtjen e kujdestarive edhe kësisoj besoj që do të zgjidhen së shpejti edhe këtë problem. Si pas Dërgutit janë krijuar dy grupe të barnatoreve që nuk po pajtohen mes vete për një orar që do t'i përshtatej të gjithve. Bëhet fjallë për thuja se dy grupe të barnatoreve që nuk kanë një pajtushmëri të plotë të rrët një orarit caktuat. Për shembull, ka një grupi banatorë pronarëve që janë të interesum që orari i mbytës banatorë të jetë më herët, për shembull rreth orës 20 ose 21 në mbrëmje, dhe ka një grupi banatorë tjera që dëshirojnë të punojnë deri në orën 24. Por problemi është që në momentin që punojnë deri në orën 24, atëherë nuk ka interesim të banatorëve tjera që të mojnë kujdestari, për shkak se pas orës 24 nuk mund të ketë shitje në ato banatorë mjaftueshme. Dhe në rast se bëhet një orar më i shkurt rreth orës 20 ose 21, mandej shfaqet nevoja që të ketë edhe banatorë që punojnë në orarin 24 orë, dhe ne po mundohemi që ta rregullojmë këtë, por paraprakisht duhet ta kemi vendimin për diskutim publik në kuvendin e komunës, dhe më pas të dëgjojmë gjitha palët në diskutim publik, dhe të vim në përfundim me një orar caktuar.